me përse përket dëmtimeve apo rikuperimeve. Hello, first of all. How is the situation of the team one day before the match regarding the injured players and the comebacks? Hello. Përshëndetje gjithë. Situation is almost same like week ago. Situata është shumë e ngjashme si javën e parë. We still have a lot of injured players. Vazhdojmë të kemi lojtarë të dëmtuar. Of course, some of them are in better shape, but I don't think they are ready for the game. Mbase disa nga ato janë në gjendje më të mirë, por nuk janë të gatshëm për nesër. And especially we don't want to make risk with some of them because we changed the field. Now we play on the grass, and usually it's very difficult when you go from artificial to natural grass. Dhe patjetër që s'duam të rrezikojmë sepse është edhe një periudhë që do ndrojmë më fushën dhe është që ke vështirë nga bari sintetik të kalosh në bar natyral. But I always said for me it's most important those players, and we put focus on those who are ready because they are also Partizani and they also deserve to prove themselves, and we count that we have strong enough team for tomorrow. Dhe patjetër që fokusi jonë është te ato që do luajnë, sepse edhe ato përfaqësojnë Partizanin dhe i gjithë fokusi jonë është për lojtarët që janë të gatshëm për nesër. Çfarë mund të bëjë ndryshe Partizani në këtë ndeshje për të arritur tek fitoria? What Partizani can do differently this match so that they gain 3 points? First of all, Partizani need to score goals. E para e punës është që Partizani duhet të This is the most important and most difficult part in the game. Kjo është më e rëndësishme dhe më e vështira pjesë e Because lojës. for my opinion, last game against Elbasani, we was quite good, especially in first half, and we created 3 very good chances, but we didn't score goal, and this is our problem. Sepse për mua ndeshjen me Elbasanin ne luajtëm mirë, krijuam disa raste, por në fund nuk shënuam dhe ky është problemi jonë. Of course, in the second half was much more difficult because we stayed with 1 player less. Dhe patjetër që pjesën e dytë u vështirësua me kartonin e kuq. But even with this, with the 10 players, 1 player less, we try to at least equalize. Edhe pse me 10 u munduam që të barazojmë rezultatin. And that's why I said to the player, if you continue like this, if we continue like this, I'm sure results will come. Dhe këtë gjë u kam thënë edhe futbollistëve, nëse vazhdojmë me të njëjtën qasje, patjetër që do vinë rezultate. Because maybe on the beginning, first games, we was not on some special level, but for me, last game, Partizani play football, and we was unlucky to score 1 goal, and I'm sure this team when start to score goal it will be much more easier for the player because it's too much pressure and on them. Mbasi në ndeshjet e para nuk ishim në formën optimale, por në ndeshjen e fundit luajtëm dhe treguam, do mendoj që ky ekip po shënoi, pastaj do ketë edhe një çlirim psikologjik dhe do vazhdojmë të shënojmë. Do jetë më e lehtë për ta. Trajneri ka të drejtë të thotë që me Elbasanin ndoshta për një nga ndeshjet më të mira, edhe të këtyre fillimit sezonit. Mos ndoshta ka ardhur koha që edhe të heq dorë nga kjo lojë e mirë vetëm që të rikthehet te fitoria, por nuk heq dorë dot nga filozofia e tij. Maybe you're right when you say that it was one of the best games, but the question is maybe the time has come that you give up on the beautiful game just for the sake of 3 points, or that's your philosophy that it has to look also good? Vetëm diçka, le të flasim pak se na duhet për plan. When I said we was better, yes, we are still not on the level that we want to be Partizani. My opinion and what I think that Partizani need, first of all, now we need points, but also Partizani as a big club need to play and also beautiful football. Because of our fans, everybody if you remember very well, you asked me first day what you can promise to the fans of Partizani, and I answer, I can only promise that in every game player will fight for 3 points. In this point, okay, we fight, but also this is not enough for the club like Partizani. You need to make beautiful games, you need to score goals, not only 1 goal and to win 1-0, because Partizani fans always ask more.
Patjetër që kur thash luajtë më mirë, ju referova ndeshjeve paraprake, por nuk jemi aty ku duhet, ndërsa nëse ju kujtohet kur më keni pyetur çai premtoni tifozëve, kanë qenë pikët dhe në këtë aspekt ne mundohemi të marrim pikët, por patjetër Partizani është klub i madh dhe e njëjta gjë duhet arritur duke luajtur bukur. So for us, it was a lot of job. This is not an excuse. On the beginning, we have a lot of problem. If you remember our first game, after 60 minutes, we was completely down with the physical aspect. Dhe patjetër që kjo është shumë punë për ne, nëse ju kujtohet ndeshjen e parë mas minutës 60 ram për sa i përket gjendjes fizike. And I believe that everybody can see that in this aspect we are much more better than 1 month ago. Dhe mbase të gjithë e shohin që në këtë aspekt jemi më mirë se ç'kemi qenë. But in those other technical, tactical aspects, and especially scoring, we are still far away from the point that we want to come. Dhe mbase në aspektet tjera tekniko-taktike dhe sidomos te pjesa e realizimit, jemi shumë larg pritshmërive ose asaj që duam. Also, one reason is that we didn't start not even one game with the same 11 players. Dhe mbase një arsye tjetër është që nuk kemi filluar një ndeshje me 11-shën e njëjtë. Because now when you are outside of the club and you can, of course, everybody has the right to have his own opinion. Patjetër që çdo kush që është jashtë ka të drejtën e opinionit vet. But when you are inside, things look much more difficult, you know. In every game, we made a change that we didn't plan. Dhe kur je brenda, gjërat janë më të vështira dhe ne kemi bërë shumë ndryme mbase të detyruara. Sometimes because of the injury, sometimes because of the cards, red cards, yellow cards. So it's quite difficult job, but I believe that with one good result, first of all, everything can change. Nga njerë ndryshimet kanë qenë shkaku i lëndimeve, nga njerë kanë qenë shkaku i kartonave, por dhe kur je nga brenda atë që thash që është shumë e vështirë, por besoj që me një rezultat pozitiv, kahja e gjithë kësaj mund të ndryshojë. So we have big respect for Bylis, especially I followed this team in last season and everybody believed they will go in second division, but they make big surprise and they deserve because they play some very good games. Dhe kam ndjekur Bylisin jo vetëm këtë vit, edhe vitin që kaloi dhe mbase gjithë menduan që do bjerin nga kategoria, por e bën befasin në mënyrë të merituar, sepse kanë luajtur ca ndeshje shumë të mira. And this season they proved that they are team for Superliga because if you see results, they lose only against Egnatia. They play draw with Dinamo last game, even with one player less. So we don't expect easy game, but I expect at least. Like Lady said, we need to score goals and to take 3 points tomorrow. Dhe kjo është një provë që ato janë ekip për Super League, nëse i shih në rezultatet kanë vetëm një humbje me Egnatia, barazuar me Dinamon edhe pse kishin një lojtar më pak dhe siç tha edhe kolegja juaj, presim që të shënojnë dhe shkaku i shënimit marrim rezultat pozitiv. Edhe një pyetje të fundit. Pas dy humbjeve, a ndjeni presion psikologjik ju ose a ka të presion psikologjik? Dhe si mund të, nëse ka, si mund të kaloj? Way how to go out of the pressure is to win and take 3 points. But when you work in a big club, you are always under the pressure. Even when you have a good result and you don't play very well or you don't play very beautiful, there will be people who will discuss. This is part of the job and I am more not... I don't feel that I'm under pressure. I'm more a little bit disappointed because in this 4 games I expect more points for Partizan. Kur punon një klub të madh, gjithkohës janë në presion. Edhe sikur të marrësh fitoren, do ketë komentues të tillë që loja ishte apo si ishte e bukur. Dhe unë pres domethënë që të fitoj me Ballshin dhe ta kthejmë situatën. But of course when you are coach, you are one who are always in front of the player and you need to think positive and to transfer this energy positive to the players because I know that they feel also some kind of the pressure and everybody think our striker don't score, but I believe tomorrow some of them, for me it's not important who's going to score goal or goals, will start to do his job.
Dhe kur je trajner është energjia që transferon para lojtarëve dhe këtë mundohemi që të jetë pozitive dhe e njëjta vlen edhe për sulmuesit, mundohemi që ta transferojmë këtë energji dhe në ndeshjen e nesërme të shënojmë gole, që të bëhet puna e tyre. Edhe një pyetje për zëvendësimin në fundin e pjesës së parë me Elbasanin, Budjufi dhe Bilsuka. Kjo zgjedhje juaj nuk pat tek ata i 100% maksimumin apo ishte për të ndryshuar ndonjë aspekt të lojës? One more question about changing Bitsuka and Gujufi. Was this because you saw that they were not 100% fit, or this was to change some kind of aspect of the game? We know that Mitsuka, and you know maybe better, that he was 3 months out of the serious training, and for 1 month you cannot prepare him after a long time. Mbasi e dini që Bitsuka ka 3 muaj jashtë dhe për 1 muaj është e vështirë ta bish në 100% të gjendjes. And also with the change with Gujufi, we wanting to put some player who will have more injury. He looked a little bit tired for me in this game, but both of them are very important for our team, and when they come in a very good shape, they will be very useful for Partizan. Patjetër që edhe për sa i përket Guxhufit, kishte të bëjë më shumë me pjesën e rrezikimit të lëndimeve, nuk e pash që ishte shumë fit, por patjetër që edhe Bitsuka edhe Guxhufi janë shumë të rëndësishëm dhe kur do jenë 100% në tyre do jenë ndihmës për ne.